ajo mbetet të shihet, por që jemi në fazën po e them të një që Kosovës i duhet një fitore e madhe përsërieve dhe ndosjes për të vazhduar natyrisht këtë angazhimin e nisur për ta forcuar shtetin e Kosovës, për ta rrumbullaksuar suverenitetin e veri të Kosovës, për të përmbyllur reformat e nisura në sektor të ndryshëm dhe natyrisht për të penguar çfarë do hamëndësimi ideje të kujdo qoftë që në Kosovë mund të kthehet gjendja e para 14 shkurtit të vitit 2021, qoftë në kuptimin e ndikimit të Serbisë, qoftë në kuptimin e dialogut të dëmshëm për Kosovën, qoftë në kuptimin e korrupsionit, përvetësimit, hajnisë e zvetnimit të pasurisë publike. Prandaj unë mendoj që 4-9 shkurti është një datë shumë e rëndësishme. Ne jemi gjithsesi të gatshëm e do të angazhohemi maksimalisht e gjerësisht për një fitore të tillë, por unë besoj që 9 shkurti është një ndarje e përhershme do të thajë unë e Kosovës me të shkuarën në saj në këto dy drejtime. Në njërën anë të eliminimit të çfarë do ndikimi të Serbisë në Kosovë, çfarë ka qenë para vitit 2021, ose të pak të nderi në së fundmi kur kemi eliminuar strukturat paralele dhe deri kur kemi vendosur autoritetet e shtetit Kosovës atje, dhe të rikëthimit të një mendësie zhvatëse përvetësuse të pasurisë publike nga politikanët, të një modeli të politikanëve që e shohin pozitën vetëm si një mundësi për vetën e tyre dhe për rrethin e tyre. Tek pjesa e përbërjes së listës, a ka deputet aktual të vetëvendosjes që u kanë bërë me dije se nuk duan të jenë, nuk do të jenë pjesë e garës në vetëvendosje, por do të shkojnë në një parti tjetër si kandidat, sepse ka parti opozitare që thonë se ka deputet aktual të vetëvendosjes që kanë kërkuar e dëshirojnë të jenë në lista tona zgjedhore. Shikon, domthonë e kuptoj që pyetje deklarimet e opozitës do të bartën dhe për të diskutuar, por unë besoj që janë vetëm pjesë spekulime, janë pjesë e propagandës së tyre paraelektorale për të ndikuar një lloj opinioni, kënse që vetëvendosjes po i largohen deputetët, vetëvendosja është shumë e madhe, grupi parlamentar është ka qenë shumë i madh, është domthonë grupi më i madh që ka pasur ndonjëherë Kosova në këto 24 vite pas çlirimit. Lëvizja është hapësira e mundësia për së cilin për të dhënë kontributin edhe për të angazhuar, por për të angazhuar për programin ton politik, për synimet politike që kemi, për të forcuar shtetin e Kosovës, e ju për të angazhuar për veten e tij ose për veten e saj.